Riaktivizohet zjarri në vend grumbullimin e mbeturinave në Përmet. Zjarri ka vijuar për gjatë fundjavës dhe mëngjesit të kësaj të hënë duke shkaktuar tym kancerogjen në fshatin Piskov. Situata është kritike pasi po digjen të gjitha mbeturinat e depozituara në landfillin e Piskovës, ku prej vitit të kaluar është shndruar në vend grumbullimin e mbeturinave të bashkisë së Përmetit. Sipas kryeplakut të fshatit Arlin Durmishi, në vendngjarje nuk kanë shkuar forcat zjarfikse, ndonse ishin lajmëruar prej tij personalisht për të bërë të mundur shuarjen e flakëve. Kemi marrë telefon dhe instancat kryesore, policin, zjarë fiksen, policia i vurin djeni ata, ata se edhe në ta fikin, e si që shikoni, ata vazhdojnë akoma, sepse në bazë ditën ata, aty, me ato plera që shkoni, ata i marrin një shtu në bazë ditë dhe marrë plak aty bet e pa i majgjinushme. I bejthire presidentit të Republikës që ka ardhur e ka parë të vend, që është zonë e mbrojtur, të reaguaj të mos të alejoj, i bejthire Kryeministri të marrë masa, sepse do agravoj situata, do bëhet një onkologjik i dytë. I them Mirela Kumbarës që e di shumë mirë. Foli mendjes, foli mos të porositet një onkologjik i dytë. Banorët e fshatit Piskov shprehen se vetë punojësit e bashkisë Përmetit janë ata që kanë vendosur zjarr të kontrolluar mbeturinave, ku më vonë u ka dalë jashtë kontrollit. Veç kësaj, ata akuzojnë edhe ministren Mirela Kumbaro, njëkohësisht deputete e tyre, si shkaktare të kësaj situate. Plerat këtu në fshatin Piskov kanë qenë problematike me kohë. Janë ndjekur një 3-4 herë, tërë kymi ka vatur në Piskov. A shka si duke t'ja bëhë zjarin vetë edhe tregojnë të i papur gjeshme në... I bëjmë sirje. Bashkisë Përmet që ta mbyllë këtë grop, se të cesh dërë në kundërshtim me ligjin. Në rrë ku marrë, është taj papërgjeshme, nuk e keme marrë disa erë në telefon dhe nuk në ka këtuer përgjigje. Kanë kaluar disa kohë dhe nuk po vire dorë për ta stabilizuar e sistemuar këtë punë. Kjo nuk është punë politike. Këtu është puna shëndetësore, puna ekonomike, janë të gjitha problemet që krijohen me këto plerat. Mirë në komarë të marë seriosisht këtë punë e të japë zgjidhje. Ska këtu të majtë e djatë, popli do të jetoj. Nuk është hera e parë që banorët e këtij fshati janë ankuar për vend grumbullimin e plerave. Për shkak të ndotjes, banorët i kanë bërë thirrje institucioneve shtetërore që të marrin masa, por ankesat e tyre kanë rënë në vesh të shurdhër.